Mirë. Po. A thash mos jemi një korrespondent. E kemi zonjën Çitaku. A po fillojmë? Dhe të shë sinjalin o. A jemi gati? A mund të filloj? Po? Faleminderit shumë. Të nderuara media, qytetarë të nderuar të Republikës së Kosovës, Qeveria e Albin Kurtit prodhoi zhgënjim të madh qytetar dhe kriza të vazhdueshme. Kjo keqqeverisje rezultoi me këtë protestë zgjedhore, sepse mosdalja e rreth 200.000 votuesve tregon zhgënjim të jashtëzakonshëm qytetar. Gara ishte e pabarabartë dhe sikur të mos bënte blerje masive të votës, përmes qindra miliona eurove të shpërndara me premtime për punësim, kërcënime ndaj punonjësve shtetëror, me miliona euro për bileta për diasporën dhe keqpërdorim të resurseve shtetërore, ky njeri do të pësonte fiasko edhe më të thellë politike. Përkundër kësaj gare të pabarabartë me blerje masive të votave përmes ndihmave dhe përmes keqpërdorimit të resurseve shtetërore, PDK-ja e rikonfirmoi pozicionin e saj përfaqësues me përqindje dhe me numër të deputetëve. Është lehtësisht e ditur që me këto kriza të vazhdueshme, ky pushtet i ka lodhur qytetarët dhe kjo mospjesëmarrje është mesazh politik, që duhet të merret seriozisht nga të gjithë ne e posaçërisht nga ky pushtet abuziv. Ne do të presim rezultatin përfundimtar, e presim numërimin e plotë të votave dhe më pas do t'i bëjmë publike qëndrimet tona. Juve si media ju falenderojmë shumë për raportimin korrekt. Po ashtu në emër të Partisë Demokratike të Kosovës, dua të falenderoj të gjithë qytetarët e Kosovës, të gjithë ata që morën pjesë në zgjedhje, dua të falenderoj KQZ-n, komisionerët, vëzhguesit, mediat, Policinë e Kosovës për angazhimin e tyre në mbarëvajtjen e këtij procesi. Tani është thelbësore që çdo votë të numërohet me kujdes, të ruhet me integritet dhe të respektohet vullneti i qytetarëve të Kosovës. Edhe një herë faleminderit shumë. E di ka qenë një ditë e gjatë për secilin prej nesh. Tani është e rëndësishme që procesi të përmbyllet me integritet. Faleminderit shumë. A jeni kënaqur me rezultatin deri tani sa po shihet në bazë të numëru? Siç e thash, ka qenë zgjedhjet në Kosovë kanë qenë të lira, kanë qenë demokratike, por kanë qenë të pandershme dhe të pabarabarta. Ne kemi pas përballë një parti shtet që ka keqpërdorur ekstremisht të gjitha resurset shtetërore dhe përkundër këtij keqpërdorimi dhe abuzimi masiv, PDK jo vetëm që ka ruajtur përfaqësimin e vet, po do të ketë edhe numër më të madh të deputetëve në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Për çdo deklaratë më të qartë rreth kësaj çështje do të deklarohemi ose duhet të prisni pas përfundimit të plotë të procesit zgjedhor. A besoni se Partia Demokratike e Kosovës do të ketë terren të shpejtë të institucioneve bazuar në rezultatin e thënë, që ditë tradicionalisht është dëgjuar shumë që nga momenti i parë të rezultateve të para deri në qeveri. Sërish duhet të përsëris vetën, ne do të presim përfundimin e plotë të numërimit të votave e më pas do të bëjmë publike qëndrimet tona, pasi t'i kemi konsultuar organet drejtuese të Partisë Demokratike të Kosovës, Kryesinë dhe Këshillin e saj drejtues. Faleminderit shumë, natën e mirë. Shihemi së shpejti. Ishte zonja Vlora Çitaku nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila foli për rezultatet zgjedhore dhe tha se kur të janë edhe rezultatet.